Ata protesta ka nisur me disa përplasje apo jo Igli dhe tashmë duket më e qetë. Atëre, si paraqitet situata, shoh pas krave të tu, bushatisje, protestuesit janë larguar? Përshëndetje Marcela, banorët e Erinasit kanë protestuar sot për rreth një orë dhe kanë bllokuar rrugën e Erinasit pas vendimit të qeverisë për devijimin e lëvizjes në aeroportin e Erinasit në një sens lëvizje. Deri më tani banorët janë shpërndarë dhe protesta ka përfunduar pas rreth një ore protest. Në fillim protesta ka qenë në fillim të protestës ka pasur një konflikt midis banorëve të Erinasit dhe policisë, më pas situata është shqetësuar dhe banorët kanë dhënë kërkesat e tyre ku kërkojnë që rruga me një sens lëvizje të ndryshohet dhe të vijojë lëvizja e mëparshme, pasi kjo i pengon në veprimtarinë e tyre për të shkuar në punë dhe për të çuar fëmijët në shkolla. Çfarë do të bëjnë ata? Cila do të jenë hapa që do ndjekin më pas paralajmërimet për autoritetet përkatëse? Banorët kanë paralajmëruar vijimin e protestave dhe përshkallëzimin e tyre duke filluar nga dita e nesërme në orën 10, ku do të paraqiten dhe do të protestojnë si ditën e sotme deri në marrjen e një zgjidhje dhe presin një zgjidhje nga institucionet dhe akoma deri më tani nuk ka një reagim zyrtar nga institucionet rreth protestës së banorëve, të cilët kërkojnë ndryshimin e vendimit të qeverisë e cila caktoi devijimin e lëvizjes në aeroportin e Erinasit vetëm në një sens lëvizje. E qartë, Igli, të kujtojmë edhe një herë për gjithë qytetarët të cilët janë përdorues të këtij aksi rrugor. Nëse nisesh nga qendra e Tiranës për të shkuar drejt aeroportit të Erinasit për pasi ke një biletë apo për të shkuar edhe më tej, nga do të duhet i bin në drejtuesit e automjeteve, pyetja e parë, dhe së dyti, ata që vinë nga pjesa e veriu të vendit, cilin aks rrugor do duhet të përdorin për të pasur qarkullim të lehtësuar të tyre? Po, Marcela? Po, i gjetër e cilat janë akset, po? Banorët të cilët me automjetet e tyre vinë nga veriu i vendit, dekin sensin e lëvizjes fush kruj vor, vetëm një sens lëvizje, kurse për banorët me automjetet e tyre të cilët vinë nga Tirana, sensi lëvizjes bëhet vetëm me dy kalime, nga Qafkashare dhe rrotullimi Nën Terezës dhe Ahmetaq. E qartë, mirë, Igli, tute, mund sosh edhe përmes operatorit ton në aksin rrugor ku ndodhesh aktualisht, se cila është panorama, shoh automjetet të cilat në fakt lëvizin vetëm me një sens lëvizjeje, mund kemi një panoramim dhe kuptojmë edhe kështu edhe largimin e banorëve të zonës. Operatorët vinë qërimi do në ndimoj me pamje, si që duket edhe nga pamje që përcjell operatorit, vijon lëvizje automjetit vetëm me një sens lëvizje. Pra nga Qafkashari, drejt Erinasit, Igli? Po, nga Qafkashari, drejt Erinasit, sensi i lëvizjes është vetëm me një sens. Dhe vijon lëvizje e makinave pas përfundimit të protestës nga banorët e Erinasit, të cilët vendosën bashkarisht që të lejonin lëvizjen e automjeteve dhe protestës ta vijon ditën e nesërme. E qartë, aktualisht pra lehtësimi. Operatorët vinë qërimi, vijon... Banorët duket se janë larguar. Dhe nuk ka bllokim të rrugës. E qartë, kemi tani një frymarrje të... Shumica e... Qarkullimi vjen normalisht, por vetëm në një sens lëvizje. E qartë. Mirë, Igli, falenderoj...